17 objekte që përkasin periudhën e hershme të Bronzit, që datojnë 4500 deri 2500 vjet më parë, do të përfaqësojnë Shqipërinë në një ekspozitë lëvizëse në Shtetet e Bashkuara dhe në Kanada me titullin Mbretërit e Parë të Evropës që po e shihni, e cila do të hapet në 31 mars, pra është hapur. Objekte nga fondet e Institutit të Arkeologjisë dhe koleksionit të Muzeut Arkeologjik në Tiranë janë pjesë e ekspozitës lëvizëse në Amerikën e Veriut, me organizues një prej muzeve më të mëdhenj në botë, Field Museum of Natural History në Chicago të Shtetit të Bashkuar. Në këtë ekspozitë marrin pjesë 25 institucione nga 11 vende të Evropës Jugendore. Ekspozita ka si temë kryesore periudhën e formimit të elitave sociale dhe politike gjatë prehistorisë së vonë në Ballkan, nga komunitetet bujqësore egalitare të periudhës së Neolitit tek elitat e konsoliduara në fundit të periudhës së Hekurit. Shqipëria përfaqësohet në këtë ekspozitë me 17 objekte, të cilat datojnë nga një interval kohor 4500 vjet më parë, nga periudha e hershme e Bronzit deri 2400 vjet më parë, kur objektet e elitave lokale e lirë shfaqen në varrezat. Të gjitha objektet vijnë nga varrezat ndryshme tumularet kërmuar në Shqipëri nga veriu në jug të vendit. Objektet e përsjellura në përputhje me tematikën e ekspozitës tregojnë histori të ndryshme.